Në vendindjen e tij aty ku nisi karriera artistike, artisti të ndjer Salimani u prezantua dokumentari Artisti që i dha shpirt këngës, realizuar nga gazetarit Tom Therçaj. Familjar, miq dhe artist nga të gjitha trojet shqiptare e diaspora u mbledhën në malci të madhe për ta përkujtuar artistin e merituar, që si vjet do të festonte 80 vjetorin e lindjes. I vlerësuar me çmime kombëtare e ndërkombëtare, Salimani u dallua që në moshë të re si një vëzhgues i holli folklorit, interpretues me çifteli dhe lahuti këngëve epike të eposit kreshnikëve, ai ishte zëri virtuoz i skenave shqiptare. Deri në ato vite, midis ku levrohej kjo trashëgimi, ky folklor ishte kulla, ishte midis i ngushtë. Sa Salimani për këtë asaj gjenerate që këngën e zhvendosi në ambientet hapra publike me manifestime të mëdha artistike, me festivale ku kishte një masë për të madhe njerëz përpara. Pa i delte vetëm këngëtar, instrumentist dhe rëmbente zemrët e publikut. Do të mendet ti pa harruar kujdesin folklori. Është pasqyrë në gjerjes tonë kombëtare, është pjesë e identitetit të kulturës tonë kombëtare. Prandaj në këtë vështrim, pyetja që mbani meriton vëmendje të madhe nga të gjithë dhe folklori të shikohet si një dëshmi e kulturës tonë kombëtare. Për mendimin tim, sot jemi në një kohë që duhet të ngjallim çdo qelizë të jetës së vjetër folklorike që ato trashëgimi të mbahen gjallë edhe nga të rritë. Është shumë më rëndësi dhe ka një vlerë të veçantë, sepse ne jetojmë në mërgim dhe kushtet tona për të mbaj gjallë shqiptarizmin atë janë shumë më të vështira, sepse gjithçka e kemi në gjuhën e huaj, prej fillimit elementar të fëmijëve tonë dhe deri që kalojnë në gjimnaz dhe universitete. Por me gjithatë, shumë nga fëmijët tonë kanë ruajtë i paret e virtytet e këtij vendit, kemi ruaj kombin, gjuhën dhe tradita dhe mundohemi që përmes institucioneve tona të bashkohemi e të jetojmë si shqiptarë. Prandaj, besoj që libri i Salimanit do të përcillet edhe gjeneratave dhe menoj që jo vetëm ky dokumentar, po edhe libri ma vonë, noshta dhe të përkthehet në gjuhën angleze që fëmijët tanë të dinë këngën, melosin dhe historinë e këtij vendi. Kompozitori dhe këngëtari Salimani kishte parsor motivin adhetar dhe për ta dheu nuk shtrije nga vermoshi në Konispol, por që prej Tivari deri në Prevez, Ulqin, Prishtinë, Tetov, Konice gjithshamërinë. Salimani dhe gjenerata e tij këngëtarëve, pra ne jashtë kufive, na kanë ndihmuar që ta duam gjuhën shqipe, ta duam folklorin shqiptar dhe përmes tij janë krijuar artistë të njohur edhe atë kufirit, të cilët po ashtu kanë bërë të njëjtën punë në ruajtjen e folklorit, në promovimin e tij, në ruajtjen e kohënave të vështira që të vinë ndër të gjeneratat e reja. Mendoj se do të jetë burim frymëzimit për të gjithë ata njerëz që merren me artën, që merren me letërsinë, që merren me poezinë dhe me gjithë ata që në familjet e veta dëshirojnë të ndëgjohet kënga shqipe edhe në gjeneratat që vijnë. Salimani ishte mik të gjithëve, ishte njëri unikat dhe e kujtoj me shumë përmallim. I donim shumë këngët e tij, me shumë dashuri i këndon të Kosova dhe ende vazhdon me i këndua. Për neve ka qenë frymëzim dhe sidomos për mua ka qenë pikë referimi këngë të ti për atë dheun, sepse një model që thjesht na shërbente që të jemi edhe ne në shërbim të vendit ton, të ipnim kulturës ton, të kontribuim për kulturën dhe Salimani ishte shembull për këtë. Gazetari Tom Therçaj, i cili realizoi dokumentarin, tregon edhe një episod që kaloi artisti, kur u ftua të interpretojë në Kosovën ende të pavarur. Në vitet 80, kur ishte me grupin shqiptar që do të prezantonte shfaqje në Prishtinë dhe në shumë qytete të tjera të Kosovës, institucionet e kohës, organet e regjimit të ish Jugoslavis, e censuruan për të mos kënuar këngën e Asan Prishtinës. Kujtoj me shumë emocion këtë detaj që ma ka të rëguar rapsodi mirënjohur Jurën Zelaj dhe shumë miqë të Salimanit në Prishtinë që dhe tje në sekvensat e dokumentarit dhe faktit që përfaqësues të kësaj familje të shquar të historisë së komit tonë janë prezent, të regoj se Salimani i bashkoj edhe pas vdekjes. Bashkia Malësisë së Madhe i dha pas vdekjes titullin qytetar nderi, që u dorëzuan nipit të artistit. Profesori që të lindë një parë në Saliman, po edhe pse mund të përkasit muzikës moderne, nuk ka në izan. Ju falerin gjithë dhe që jeni këto, dashamirë, shok, familjar, edhe pse jam pak si një botë për një është që i sti që ka qenë një emigrum në Amerikë, mirë po jam shumë i gëzumë që ju njuhë të gjithë dhe, kam pak emocione, që ju kërkej pak falje.
Salimani krijoi një melos të larmishëm dhe original duke ofruar për çdo tekst një melodi të veçantë. Ai është krijues me tekst dhe melodi I mbi 1000 këngëve.